Unë e di që kërkesat janë të shumta. Unë e di që punët na presin edhe punë më të mëdha. Por ama, nuk shoh, vërtet nuk shoh tek të tjerët që mund u dalin Zot gjithë atyre punëve të mëdha, gjithë atyre punëve që kërkojnë njohuri, që kërkojnë dituri, që kërkojnë përkushtim. Sigurisht, sepse bashkimit shqiptarëve gjithkush ja frigu. Bashkimit shqiptarëve gjithkush ja tmerru. Prandaj, është koha që t'i thrasim të gjithë ata që nuk janë me ne, letë bëhen me ne, ani se na kanë hidhru, ani se na kanë zemru, të mëdhej jonë ata që falin, të mëdhej jonë ata që e te kalojnë vetën, sepse kemi nevoj ma, për ma me shumë forcë që të jemi. Pa ndëgjoni Nikola Gruevskin se thot, mi jep një 63 deputet, mos më kushëzoj bashkimi demokratik për integrim. Pse unë mos i them kombi tim, bëhemi gjithë bashkë, bëhemi ma të fortë, që t'i bëjmë punët ashtu si që duhet. Janë hapur vetëm si vjetë 2000 vendet të reja të punës, nga investitor Amerikan e Gjerman. Unë jam shumë i sigurt që dhe shumë vendet të reja të punës do hapen, sa do jemi të gatshëm të përgjigjemi me kuadro profesionale, sepse këto fabrika që janë ndërtu, numri jashtëzakonisht i madh i punëtorëve do të jetë, kanë filluar me nga 500, por vitin e ardhshëm në 1500 shkon numri. Janë edhe disa fabrika në proces të hapjes mbrenda 10 apo 2 javë ditëve, që të gjitha duhet t'ju përgjigjemi, t'i thrasim të gjitha ta që kanë dilema, le t'i bashkangjiten t'i varganit të ma. Bashkimi Demokratik për Integrim është fitues i sigurt në këto zgjedhje, por ne nuk duam të humbim mandate, si që humbëm në 2011-ën. 6 mandate kanë humbë shqiptarët në 2011-ën duke u shpërnda në përparti politike. E këmë thonë me sinceritetin matë madhë, nga zemra e këmë thonë, letë bohen bashkë të gjithë të voglit, kundër Bashkimi Demokratik e Grim, për mos humbin shqiptarët, humbja shqiptarëve të është e dhimshme për mu, dhe këtë dhimshuri, çdo kush prej nesh duhet të ndiej në zemër dhe në shpirë. Një jeti është i mirë, një jeti është që ne të bëjmë edhe ma mirë se sa kemi bo diri sot. Nesër të jemi ma mirë se sa jemi sot. Unë u siguroj një dhe kam përvuar në jetë, sa herë që kam qenë në vështërsit matë më dha, ashtë qeter kush që vlerëson dhe she zemrat e çdo kujt prej nesh. Sa herë që kam qenë vështërsi dhe pa rrugë dalje, rruga më është hapur, sepse Zoti më ka ndihmu, sepse kam qenë rrugë të drejtë kam qenë. Prandaj, edhe tash mendoj që një jetin dhe drejtimin e kemi shumë të mirë. Prandaj, Zoti na bekoft, Zoti na animoft, falemderit shumë